me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit. Ne të dham ty, o Muhammed, një fitore të madhe, që Allahut t'i fal gabimet e kaluara dhe ato të mëvonshme, ta plotsoj mirësinë ti ndaj teje dhe të t'udhëzoj në rrugë të drejtë. Dhe që Allahu të dhuroj ty një mbështetje të fuqishme. Është Allahu ai që zbriti prehje në zemrat e besimtarve për t'u ashtuar edhe më shumë besimin. Të Allahut janë ushtrit e qiejve dhe të tokës. Allahu është i gjithditur dhe i urt. Ai, Allahu, ka për t'i quar besimtarët dhe besimtarët në kopshte në për të cilët rjedhin lumenj. Ata do t'i jenë të përjetëshëm në to, edhe ai do t'u afal gjunahet e tyre. Kjo tek Allahu është një fitore e madhe. Ai, Allahu, do t'i ndëshkoj hipokritët dhe hipokritet, i dhujtarët dhe i dhujtarët, të cilët kanë për Allahun mendime të këqija. Ata meritojnë më të keqen. Allahu është i zemruar me ta. I ka mallkuar dhe ua ka bërë gati xhehenemin që është vendi më i keq. Të Allahut janë ushtrit e qiejve dhe të tokës. Allahu është nga dhënjimtari e i urti. Ne të dërguam ty si dëshmitar, si përgëzues dhe paralajmërues, që ju ta besoni Allahun dhe të dërguarin e ti, të cilin ta përkrahni e ta respektoni dhe që ta lartësoni Allahun më njësë e mbrëmje. Ata që t'japin besën ty, në të vërtetë japin besën Allahut. Dora e Allahut është mbi duart e tyre. Kush e shkel besën, e shkel vetëm në dëm të vetes, ndërsa kush e mban besën që i ka dhënë Allahut, ai, Allahu, ka për t'i dhënë shpërblim të madh. Beduinët që nuk morën pjesë në luftë do të thonë, na penguan pasuria dhe familje tona, ndaj kërko falje për ne. Ata thonë me gojë gjëra që nuk i kanë në zemër. Thuaju, kush mund t'a pengoj Allahun, nëse ai dëshiron që t'ju përfshi ndonjë gjëm, ose t'ju vi ndonjë gjë e mirë? Nuk është ashtu. Allahu e di shumë mirë se çfarë veproni ju. Ju pandehet se i dërguari dhe besimtarët nuk do të ktheheshin më tek familjet e veta, dhe kjo thellë në zemër ju duk një gjë e mirë. Ju patët mendim të keq sepse jeni njerëz të prishur. Nëse dikush nuk i beson Allahut dhe dërguarit të tij, atëherë ne sigurisht kemi përgatitur për jo besimtarët një zjarr shumë të fortë. Vetëm Allahut i takon pushteti i qiejve dhe i tokës. Ai fal këtë dojë dhe ndëshkon këtë dojë. Allahu është falësi i gjunaheve, mëshirëploti. Kur ju të shkoni për të mbledhur plaçkën e luftës, ata që ngelen pas do të thonë: "Na lini të vim edhe ne me ju." Kështu ata duan të ndryshojnë urdhrin e Allahut. Ti thua ju, kurse si, ju nuk keni për të ardhur me ne. Kështu ka thënë Allahu më herët. Kurse ata do t'ju thonë: "Nuk është ashtu, ju na keni zili." Por ata mendojnë shumë pak. Atyre beduinve që ngelen pas thua ju: "Ju do të thirreni të dilni kundër një populli luftarak dhe të fuqishëm, që ose do të luftohen, ose do të dorëzohen. Nëse i përgjigjeni thirrjes, Allahu do t'ju jap shpërblim të mirë, e nëse nuk dilni si kurse nuk dolet edhe më parë, a i do t'ju ndëshkoj me një dënim të dhemshëm." Por nuk marrin gjunah të verbrit, të qalët dhe të sëmurët. Kush i bindet Allahut dhe të dërguarit e tij, a i do t'a fus në kopshtet e xhenetit ku rjedhin lumenj. E kush kthen shpinën, a i do t'a ndëshkoj me një dënim të dhemshëm. Vërtet, Allahu u kënaq me besimtarët kur ata nën hijen asaj peme të jepnin besën ty, o Muhammed. Ai e dinte mirë çfarë kishin në zemër ata. Prandaj udhuroi qetësi dhe i përkëzoi me një fitore të afërt, edhe me një plaçk lufte të madhe që do ta fitojnë. Allahu është nga dhënjimtari dhe i urti. Allahu ju premton plaçk të madhe që do ta fitoni. Kurse këtë ju a dha më shpejt. Ai i pengoi duart e njerëzve kundër jush, që të shihej si shenjë mirë nga besimtarët dhe që t'ju udhëzonte në rrugën e drejtë. Por do të keni edhe të tjera, të cilat nuk keni pasur mundësi t'i arrini, sepse Allahu i ka të gjitha nën sundim. Allahu është i plot fuqishëm për gjithçka. Nëse jo besimtarët ju hapin luftë, do të jenë ata që do të sprapsen pamundur të gjejnë më pas as mbrojtës e as ndihmës. I tillë ka qenë ligji i Allahut edhe më herët.
në ligjin e Allahut nuk e përgjetur ndryshime. Është ai që brenda në Mek pengoi duart e tyre kundër jush dhe duart tuaja kundër tyre pasi ju dhuroi fitoren kundër tyre. Allahu shikon gjithçka që veproni. Janë mohuesit e besimit të drejt që ju pengojnë t'i afroheni shtëpisë së shenjtë, duke ndaluar dhe kurbanet të arrijnë në vendin e vet. Sikur të mos ishin ata besimtar dhe ato besimtare, që ju nuk i njihnit e që mund t'i sulmonit duke mos e ditur, duke u turpëruar kështu me vrasjen e ndonjërit prej tyre, Allahu do t'ju urdhëronte për t'i luftuar ata, mos besimtar të Mekës, me qëllim që Allahu ta merrte në mëshirën e vet, atë që ai do. Po të ishin ata, banorët e Mekës të ndarë veç e veç, ne do t'i ndëshkonim jo besimtarët me një dënim të rëndë. Kur në zemrat e jo besimtarve undez fodulloku pagan, Allahu zbriti qetësinë e vet mbi të dërguarin e tij dhe mbi besimtarët. Për ata zgjodhi fjalën e devotshmërisë, sepse ata dhe njerëzit e saj e meritonin më shumë dhe ishin më të denjë për të. Allahu di gjithçka. Allahu e vërtetoi ëndrrën e të dërguarit të tij dhe e bëri realitet. Do të hyni në shtëpinë e shenjtë të sigurt me vullnetin e Allahut. Koka tuaja do t'jenë të rruara ose të qethura dhe nuk do t'keni frikë. Ai dinte atë që ju nuk e dinit. Para kësaj, ai ju dha një fitore të shpejtë. Është ai që e dërgoi profetin e tij me udhëzim të plot dhe me fenë e vërtet që të triumfojë mbi çdo fe. Mjafton Allahu si dëshmitar. Muhamedi është profeti Allahut. Ata që e shoqërojnë atë janë të ashpër me jo besimtarët dhe të mëshirshëm me njëri tjetrin. Ata i sheh të bëjnë ruku dhe sejdë, duke kërkuar mirësi prej Allahut dhe kënaqësinë e tij. Në fytyrat e tyre shihen gjurmët e sejdës. Këto janë cilësitë e tyre që përshkruhen në Teurat. Ndërsa në Ungjill, ata përshkruhen si një fare mbjell nga e cila shpërthen filisi. Kur ai trashet, përforcohet dhe qëndron vetë në kërcelin e tij, ai e mahnit mbjellsin. Kështu ushtohet dëshpërimi jo besimtarve. Atyre që besojnë dhe bëjnë veprat mira, Allahu u premton faljet gjunaheve dhe shpërblim të madhë.